Barazimi i vllaznisë së kategorisë superiore me dinamën dhe oscilacionet e saj nga javë në javë ishin në fokus të diskutimeve në emisionin Studio Sport transmetuar mbrëmjen e djeshme në ekranin e RTS Shkodra. Të ftuarit në panel ish futbollisti Fatmir Luxhi, trajneri i futbollit për femra Nikolin Leka, ish basketbollisti Ilir Taflaj, si dhe në linjë telefonike tifozi Edi Verri, përfaqësues i grupimit Diaspora Kuqe Blu, theksin kryesor e kanë vendosur tek mercatoja jo cilësore e bërë në prag fillimi e sezonit futbollistik. Kena drejtën legjitime çdo qytetar shkodran, aqmate e për tifozat, të kërkojmë llogari për mos funksionimin si duhet të klubit sportiv Vllaznia. Rezultatet e deri tanishme kanë tregu se Vllaznia është nën mesataren. Mund të themi për lojtaret. Unë për mendimin tim, përveç një bajës edhe një majës, të cilet kanë një stek shumë të lartë, tjerë nuk po kontribuojnë. Mund të jenë profesionist, po për mendimin tim, janë sportist me diplom falso. Unë e di, e shohim problemet që janë te Vllaznia, por kjo mercato jo cilësore që ja bën, unë shoh me atë synin pozitiv që kjo mercato cilësore jo cilësore që ja bën te Vllaznia, aty i llan të hap rrugën lojtarëve shkodran. Dhe mos harroj se ka 2-3 javë që janë paktën 5 lojtarë, 6 lojtarë shkodran që losin mram në formacion. Dhe duhet ta shohim edhe në anën pozitiv, jo vetëm gjithmonë në anën negative. Tifozat kanë tanë drejten e Zotit për me kërku ndryshime dhe me kërku mënyra për menaxhimin më të mirë që i marrit të rezultati. Jena tanë tifoza, jena rritë më Vllaznin, në qysh 50 vjetë më ka morë baba, më ka qunë stadium, jena paka shumë tanë të lidhën shpirtnisht me ato dy ngjyra, por më ndoj që presioni duhet jetë i drejtë, jo është drejtë, duhet jetë presioni mi njerëzit cilët vendosin për të arrit rezultatet e duhura. Nga pikpamja jeme si sportist edhe si drejtuesi një farë niveli për sportin, mendoj që është akoma herët me fol për ndryshime. Duhet më jallon kohën e duhur për me punu, për me pa deri ku mundet me shku kjo ekip. Marrësh lojtor nën mesatare që janë marrë prep si mjet. Jetu ju drejtor me disa lojtorëve të rinj shkodranë. I kja është e keqa e Vllaznisë që mendoj unë që duhet marrët në konsiderat. Pjesë e emisioni Studio Sport ishin edhe komentet për nisjen e kampionatit me fitore nga Vllaznia e futbollit për femra, lojrat me dorë, basketbolli dhe volejbolli, kategoria 2 e futbollit si dhe futbolli i moshave.